Andeu, sunt do të tradosh. Ta njohë mirë fytyrën tënde prej tradhtarit dhe kriminalit. Mos valle dhe nazistët gjerman të lutën të bësh e komandant gjandarmerie? I pandeur fol. Jo, po unë s'kisha se nga t'jam baja se ata më shtërnguan me zor. O burgjet, torturat e bijve dhe bijave më të mirë të popullit. Ti jo i shitur tek pushtuesit me zor e ke bërë? Katilët sa i kanë torturuar djemtë e nënave. Shok gjyqtar, kemi përpara një nga tradhtarët e kriminalit për të poshtë të popullsitar. Miro pafshi! Miro, paso! Me kuruva dhe majoj që dhe një Adheu ish katëruar nga lufta kërkon djersën dhe mundin tonë. Prandaj... shikoni që bëhet. Bobo, 900 lek 1 kilo gjalp. Dje kishe 700 kë. Hajde ma trapaz, hajde. Miro pafshi, në Edhe këti t'ja regullojnë sa marin si trektarëve tjerë. E të mësës! Mos ka e ti qenë shkosh Kartopolandje? Zhikoli, erdhëm ne. Prisni pak, prisni. Ja ku shtopja. Unë të marrë usta, Koli. Misër dhe guri. Në më pak pompër. Ja ku e ke? Ku, Ja. Quna, dimoni pak, hajde. Zhikoli, Ti që nge, së vurore fare. Ja dhe Luani. Po ju që bëni këtu? kemi sjell topin për ta ngjitur. Ashtu? Mbaj pak. Se me kaq nguto guri. Kemi punë me se fulla ganën. Po marim dorëzim punishtin që sekuestruam. Prandaj e pash sot mëngjes dyll të verdhun atë. Shtë bëj me shkretin nga alli e ka. U anë gjitë topin. Gati e kanë. Erdhën drita! Centrali u regullua. Tani do kemi përgjithmonë dritë. Po kështu ka lezet dhe. Ndizë njerë. Ta shohim një si është ngjitur. Prit ta thëmë. Ne pas kanë ngjitur pullën tjetër. Tani do kënaqemi duke lojtur. Si ore. Losni, po mos harroni mësimet, e? Ja. Faleminderit Zhikoli. Miru pafshi. Faleminderit usta. Me të mira. Kush ishte ai? Një shok i babait. Ja njohur që ku ishin partizan. Edhe babai im ka qenë partizan. Po babai ju ishte në qytet. Në qytet. Po ka qenë partizan ai, shtypte trakte. Po tani ku punon Xhaxhiguri? Punon në oficin me babain. Po është dhe me ata. Me ata më si thon. Me ata që marrin pasuri tradhtare bashkëmbëdhenëve. Po. Çuna me topi! Jo, më mishtim të ka qip. Le shtim miri me tikin. Tek apo tik? Tek. Berti! Arritëm, ja ajo porta atje është. Aja ti? E shtylla. Artë? Qysh? Artë i sullët plaçkat? Po, Trini gëzuar me shëndet. faleminderit, shumë faleminderit. A më largoni ju se ta gjuajmë portën. Çuna, lagjem tonë në një babush. Hajde shkojmë të ndihmojmë dhe ne. A më tani e gjithë ti? Ne tani kemi lojën. O nuk e lejmë lojën. Unë do shkoj, ti Skënder do vish? Mira e dikim. O Çuna, hajde dhe ju ta ndihmoj. Si bëhen dhe këta? Na gjuaj.
Ej, faleminderit. Merit ke që nëna këto dhe futi brenda. Miro, lërë mbi ato plaçkat aty. Ke ardhun lagjet mirë, zotrote? Po. Kemi lagje lufte, ne? Di. Të gjithë me partin kemi E qenë. shoh më motër, e shoh se dhe fëmijët, mashallah, ja shpuzi pas kemi. Do ta kaloj mirë bashk. Ej, ju apaqa borgj, ju apaqa. Vyse e rënë që... A vash, a tu pëfsha që... më rrofshe. Mjep mua qilima. Më falni se ju dhash mundin Diko ke ke mbajtur? U ç'është ajo? Do jemi fqinj bashk. Për çdo gjë na bëj zë. Ju apaqa borgj, ndasëm të fëmijëve. Faleminderit. Hajde marrim bashkë të ndukun se është i rënd. Ja, lereni këtu. Më rrofshi, ore birë. Më rrofshi. Po ti si e ke emrin? Unë? Po. Luan. Sa më shëmbleke me ti mbirndinin more plumbi gjagjajt. Ja, tamam, kështu si ti kish si... Po tani ku është? Ke, e ndini. Ndini më vdiq ka vitet shkuara nga malarja, orbir. Tani mbeq vetëm. Ja, kështu, në qik më të ma se ju e kisha. Po tani sh'njerës ke u gjysh. Që njerës. Para do kohësh më vdiq edhe gruaja, orbir. Edhe mbeta kështu, filikat, vetëm. Ndaj edhe këtu në qytetin tua unë, që të haronja ato, të këqia që më kishin rënë në kokë. Po tani që ju kam juve pranë, nuk jam me i vetëm, unë. Të keqen që taj. Po ti ku do të shkosh? Në punë. Pas ke ardhur vetëm sa për të ngrënë. E po nuk është kollaj të berë zoti i fabrikës. Po ti të shkoj një në pazar, more burr. Gjithë punët e shtëpisë mua më ka rënë mbi shpatulla. Pastaj diti se dhe unë do të filloj punë. Gratë e lagjës sonë u regjistruan ca në punishten e vajt e ca në shtyp shkronjë. Po ju? E dëgjuat ç'tha nëna? Prandaj shtrohuni mirë, se veç mësimeve keni edhe punë të shtëpisë tani. Pazarin e vëm ne, baba? Ha të bëf të mamit. E shikon grua, kur ndahen mirë punët s'ka gjë që s'bëhet. Drita, Ordra. të tregoj për një sjellje shëmbullore të djemve? Hë? Ndihmuan Xhalipin për plaçkat. Se është gjë e vogël. Po e diu se ç'fëmijë kam. Po shiko se mos i rritet mendja. Hajt miru pafshim. Babi, thua gjaxhi gurit vindo një natë nga tregoj ca gjëra. Mirë do t'i them. Miru pafshim. Miru pafshim. Mare, sa i poshtë pas ka qenë ai avokati, ha? Edhe me italianë, me gjermanët, një çanak pas ka ngërë ndjalli, ha? Vesh ta shikoje si i prisë dhe i përcillte ai fashist. Ha. Ku shlirua qyteti, ai do të t'ja mbafte. Se s'gjente frimiuse ku të futej. Partizanët e rrethuan dhe e vranë. Ato dhe shumë gjerman të tjerë. O, qia pas kanë bërë mirë qenit, ha? Xhalipe, Ha? në shtëpinë e avokatit do ta bëjmë shtëpi pioneri. Shtëpi pioneri, ha? Ha, për ju lumë të mirë, shumë mirë. Xhalipe, a do vi një ditë a shikoj se si po e rregulloj. Do vi pa tjetër, Gjaxhi, si os do vi. Xhalipi, Urda, do të mbledoj gjë tjetër. jo, më biskam nevoj, shko, luaj tash. Mirë, pra po të sill pa kuj ftohtë. Po mirë, sill. A të lumë. Plaçka të vjetra ku shka për të shitur. Plaçka ku shka për të shitur, plaçka. E sole? E të lumë. Shko luaj me shok tash. Miru pafshim. Miru pafshim, që. Plaçka të vjetra ku shka për të shitur.
Plaçka të vjetra kur shka për të shitur. Kush e zuri e para? Unë apo ti? Unë e dua karocën. Ti e ke shkuar të bëjo. Po ju, përse grindeni? Ja kjo vjolqa nuk e mua karocën. S'ka që merra kovën ti? Unë të marrë kovën që ku më suash, më kjo nuk është po për mua, është po për vajza. Hajde, puno tani, puno. Kujdes për e se vret shokun. Gjalibe! O, kolo puqi Gjalibe, që. Ej, Niro, erë Gjalibja! Po bëki ko gjapun këtu. E më ju lumë të ja. Mirë se erdhe Ja, ti. mirë gjeta. Me punë unë e tale, Edhe për ca javë dhe shtëpia e pioner do t'jetë e hapur për të gjithë. po të jepni dhe mua një kazë. Jo, Gjalibe, ti u luktu dhe në shifë se si të punojmë. Ja, Ullë. e po mirë. Do të më vesh nota, Gjalibe. Nota, do ju vëj njeshke gjagjaj, njeshke me ju. E u lodhe ti, he? Jo. E punëtori gjagjajt u lodhe po si. Po ti, pse s'punon? Apo u lodhe? Kush me unë u lodhe? Jo, ma, unë po vendosha për një gjë. Pse? Ta dishi se çka më sajuar unë, asnjëri nuk e di. Çfarë? Ndonjë revolë apo ndonjë pushkë? Çfarë revolë pushme? Kam shpikur top. Top për vërtetje? Nga ato që bullcasin. Më trego dhe mua. Jo, nuk ta tregoj, jo. Se po më pastaj më bërte Skënderi. Ma trego. Kështu shoku bëheshe? Po tani kemi punë. Ta tregoj pastaj, ose ndonjë ditë tjetër. Më jap 5 minuta, ikim nga muri, sa ta shohim dhe vim prap. Mirë më, ama mos e tërgoj njëri u të? Mirë, hajde. Po këto përse duen? Shht. Ama do ma tregosh ti apo si e ka hallin? Pse mos i kujtove ti të ushtrije? Unë kam bërë shpike, ore. Kupton ti? Shpike. Tani ke për ta parti se që punoj me këtë top. Po kjo që është? Eksplodiv? Eksplodiv. Eksploziv! Është si puna e barotit në gjylet e topave. Një të edh karbitin në ujë dhe a fillon të shkrijet. Pastaj lëshon një herë që të mbyt fare. Ama kjo që nga shpikja. Tema si kujtove ti, pak të duket kjo? E di ti mëre që unë nga më shpikur topin e parë me karbit dhe jo me barot? Këto qëllosh? Vë një shenjë ku të duash ti dhe shiko po se bërat sope qik. Vëre ke ajo dek aty. Ku? Ja aty. Ore, mos ja vesh është fërles të plumbave. Mos ki mara kjo.
vërma. Skënder! Që bëtë kështu, more birë? Ha? Mos plasni ndonjë bombë nga ato të luftës? E kush të tha aty ti thoshe Piros për punë e karbitit? A më thje patëm për me fjallë? Që të bëj unë më? E më shti bashti, kurse ti kam shpikur topun. Deshe të qutitje botën. është bërë se vë gjamat. Që ti bëj Piros unë që nuk e olli zjarë në vënd, pa topi mu në shenjë kështë për qëlluar. Co, akoma tope që anë ti. Paleu ishe mburu të gjithë që shpike ishte e jotja. O mime, po deshe që nesër dhe mu gjithë që shpike ishte e jotja dhe jo imja. Jo, mre, tani që bërë mu ti, dashke ti do këtë gjithë që shpike ishte e imja, apo të që të më talin mua pastaj. Po s'ke fajt jo, fajn e kam unë që ti kam tërguar të gjitha sekretet ty, ha se do të tërgoj me gjëra tjera unë. Hiq, bën, qketi, pjesën ti e bërë. Mirë, mirë. Ja, ka sajnë më shumë nuk ben. Ka i s'ka kushtuar dhe kur ka qenë i ri. Shikoj, se nuk është dha që i përdorur. Mirë thot që gjiguri, ta përgjithë ndojnë ditë do shesin dhe dhëmë të Florinta që ka në gojë, se s'kam punuar ndë njerë. Shpallon janë e mërë. Breqër. Si do bësh? Do ta marrësh apo jo? Ky është pazari fundit, thaj. E beat buri. E më pleska gjiesh e një unë. Se me të më gjithë. Hajde një dim. Ha, e dini shpina po të marrë të qojnë? E dim dhe si këtë që e dim. Mirë, mirë. Të falja shumë gjyshës. Falemderit. Javën tjetër kur të kaloj këte, do vi të marrë. Mirë. Shto. Mirë dhe si këtë që, Faleminderit. miru pafshim. Nero, ti futu i pari dhe mos trego që kemi arru që të dy. Ke për të parti sa të gëzojt në gjysha ku të më shofi dhe mua. Mere. Haramaj! Këllish komunist! Duket se ajo është. Ajo është ai që blen gjithmonë plaskat vjetra. Dëgjoj, shko thirr dhe Piron ta ndjekim ne. Ka marrë plaskat gjiune? Se më çeshej. O, unë nuk vete, po do të shko vet. E di ush do ti, po tani s'pret koha. Na mbaj këtë. Mbaj këtë dhe ndiqe, dëgjoj. Që u shpeci Zhalipja? Që keme Zhalipja ti? Mos nga kërkoj të animojmë për në një gjë.
Daj, dreqi. Po tani. Nëse plashka gjesh, do vi prapë të jej. Një vrap është pazari. Kurse ju vonua 2 orë. Ku dreqin shkoni, gjanëm? Tek ne në oficinë vinë ndihmojnë fëmijë pak më të mëdhenj se ju. Të tjerë shkojnë vullnetarë për aksione. Hapin në rrugë, rregullojnë urat e shkatruara. Kurse juve një punë shtëpi edhe nuk e bëni për qenë. E baba, ne vonuam. Sa zgjohem gjëra që e blem. Këto zgjodhet. Pse kështu do ta mbani fjalën një? Për një punë 2 orë. Nesër nëna do të vejë në punë. Do ta ndihmojmë apo? Do e mos që do të më ndihmojnë, se unë nuk do t'jem gjithë ditën në shtëpi. Hajde, shkoni përgatitni mësimet, sa të bëhet darkë. Po ti Nero, ç'pati që sa hapi gojën sot? Ti më the se I kishe përruaj mësimet. Unë se kam më fare të mësimet. S'mishe nga syta I plashka gjiu. Unë them ti tregoj mësus Petrikës. Ai ka qenë dhe partizan. Po ti tash unë I themi Xhaxhi Gurit. Ai të tunë dhëmbët. Po si ti themi për një plashka gji? Kam frikë se mos ta qeshin. Aty I kam anë dhe unë. Po si t'ja bëjmë sot që nuk na lë babai dalim nga shtëpia. I tha Luani të gjitha. Ja u kishte skuqën brëm babai. Sot po shkojmë nga agjencia. Mirë, përpafshim. Mirupafshim. Habira, e pash të agjencia. Po vinte rrotull. Shkojmë. Ajo, ku pa shkoni? Në kinema. Të vi dhe unë me ju? Qa kinema e me qeve shkoti? Jo kemi ne po shkojmë dhe gjysha e Piro se është e smur. Hajt. Stall, diavola. Ja ku është? Prap Gjalibja. Ku është? Ja te kafeneja. S'na zuri dreqi. Po vete qikoj nga afër. Mos leni! Jo se shkrepsja gje e vogël është po hyrë në punë. Po ti morbit, ç'ke dashur gjë këti? Do të bleja një fletore vizatimi.
Fletore vizatimi. Po pse nuk ishte e la Gjeson apo që mbyllë? Jo, nuk ishte. A, nuk ishte. Po mirë, qap, li. Erdi. Po ti me çupare. Si po unë, makina u nis me njerë, po nuk kuptoj gjë jo. Ti gjithmonë pas kokës tënde bën. Xhalipja. Po ky që ka këtë torb, se kam parë ndonjëherë. Lani, ti që i bën pazarin Xhalipjas, e ke parë ndonjëherë këtë torb? Jo, se kam parë ndonjëherë. Ti tërlloj ka torbën ai. Po këtë torb e kishte Plaçka Xhiu kur hyri në kafene. Vërtet? Qafsha gjithë që Plaçka Xhiu e kishte. Keni vënë se 3 herë që kemi gjurmuar Plaçka Xhiun, kemi parë dhe Xhalipen. Ç'thuare? Me Plaçka Xhiun, po Xhalipen dashkë ndaj nga Tarroshti? Oj ky. Unë pas veç ai po bisedona me një oficer. Çuna, me vrap të arim Xhalipen t'i marim torbën. Qofim njësë dhe thot. Mirdita Xhalipe! Mirdita Xhalipe! E more kolo puqër. Ke për pazar të madhe? Ne torbën të mbajmë. Ne të mbajmë Xhalipe. Ne Xhalipe. Po pse o ka plak më pandedi mua? Ose është që rëndër, jo. Ama Xhalipe ne epne. Pra, Xhalipe. Tale, ja. Ta letësojmë, ca. Na, mirë. Ja. Një tjeta Xhalipi. Tu një tjeta. A si ja kalove sot? Mi. Po ju pse nuk e ndihmoni Xhalipin? Jo, më ndihmojnë gjithnjë mua këta. Fëmijët më mbajnë gjallë, apo s'janë si pullumba, shiko, njëj më i mirë se teatri. Pullumba, po s'përmblidhen hiç në shtëpi, ba. Po ju ku mbisni kështu tërditë? Po ja këtu. Po mësimet kur do t'i bëni? Ha? A le vrap në shtëpi? Shkoj ti Piro. Hajde. Ha, mos o vere. Ore bashkim, po janë fëmijë, ore janë të vegjël akoma. Fillove puna dje Xhalipi si ja çon mirë. Mirë. Se mos është një punë e rëndër, e në central aty. Hajde, do vish të pim një kafe? Faleminderit. E po, hajde. Jam i lodhur, një herë tjetër. Mirë, si duash. Hajde miru paf. Hajde tu një tjetër. Eli, si e kalove ditën? Mirë, po jo me vanti, mire. Po ti ku ishe? Ishe ke Xhalipja, i bleva bukën se ishe pa qef. Çudi, Xhalipja s'mu? A i dia torbën nuk nënda ta mbanim. Ju ngiri mendja ke torba. E pap, dardha kishte. Çuna, e kam menduar që mbrëm, s'më duket i mirë ai Xhalipja mua. Akoma me Xhalipin ti? Po pse ky nuk tha ndonjë gjë të sigurt? Mirë. E dishte mund, e mbajmë sekret të gjë gjersa ta marrin veç mirë. Hajde lidhim pjesën. E lidhim qeshke me ta. Ti pos deshe nuk fut njëri me zorë. E Piro, të shërua gjyshja. Doktor Luani ta vizitoj. Mbylla gojën ti ma qoklesh verë. Mos u talë me më të rriturit. Mirë, sigur plasa për ju. Unë kam qenë shok. Edhe këtu dhe në shpinë e pionerit. Mire ka gimi. Në kompanin ton vetëm ju, se të shkini dhe rini gjithmonë të veçuar. Ama dhe kjo mira. Ja kështu ta bëjnë këto kur i zgjedh komandante. Bobo, se kur të më ngrej mua, s'kam prekur asgjë me dorë. Edhe unë tap jam. Luan, shko merë pak hartën e Shqipërisë.
Na, çoj në klasë e erdhon. Mirë? Mirë. Hajde gazeta bashkimi Lavitoria. Urdhëroni blini gazeta bashkimi Lavitoria. Gazeta bashkimi Lavitoria. Blini gazeta bashkimi O, Gjalipe, a do vish të vrasim karkalec? Nuk vi do të se s'më bëjnë këlltjet. Hajde, Gjalipe, hajde. Po mirë atëre, hajde miru pafshi. Mirë arshi. Miru pafshi, Është dukri, vrajni. Të poshtrit. Populli ka nevojë të vishet, këta i kalbër në budrumet. Ore, po, çka ndodhur? 1000 perëndize në gojë këta tregtarët se i kanë zbrazur xhepat. Pa shikot kam rgjase që nxjerrin. Iziu, malli, gjani, e kam fituar me tjerës. Po, zoti Fanas. E ke pituar si shëshuin duke pirë gjakun e popullit. Sarafi qelbur, ka rjepur fukaran. Mos u mërzit, moj motë, se do t'ja gjejmë vendin edhe këti si të tjervet. Mirëmëngjesi, Jani. O, Gjalipja, mirëmëngjesi. Hajde. Pse e munduar ka qerët? Po ç'të bësh, vetëm në shtëpi, ore, mërzitem, e vash vitri ca këtej me juve. Po motor ç'ton? Sa hat fare, Gjalipe. Tërto aparate çikini? Kjo është zemra centrale. Po s'punoj, kjo s'ka dritë qyteti. Ja. Po ja, do t'i shikosh. Po. Ky është motori diell. Kjo këtu është kabina tensionit lartë. Ky këtu është kuadri motorrat. Oh, më fal pak mua, Gjalipe. Shtro punën ti. Shtro punën. Alo. Si? Po. Jo, në rregull. Që a ishte ismu. Unë them të ndjekim edhe plakun. Unë e dëgjova vetë ku a isha u tregtari. E pastaj? Të ndjekim. Unë them të bëjmë radhë. Ha? Fillojmë qisa. Me ju s'merresh vesh o vlla. Mam doli shtëpi duke gjërmuar, kurse ju akoma s'besoni. Viti. Na, viti. Po prit me bardoshe sa e pa duruaj që je. Hati Laro, shasa, ta s'duan. Na, ore, po me këplet ashtu ti. Me plumbat. Më mi merresh vesh me këta se sa me ju. Na, viti. Na, na. Hati Laro, ha. Pra pa tjeti. Pse s'më thonë syt vlla? Unë i bëra mësimet. I pas ke bërë? Hajde zbrish shpejt se tani vjen i tate dhe gjem pa bërë mësimet. Po ti? Erdha për të luajtur. I pas ke bëru i mësimet, ha? Aha, i kam bërë. Në i ke bërë shko. Leri rate dhe këta të mësojnë. Pa për të lojtur kini kodhe nesër. Hajde brenda ti. Dilni pa nga dritarja e rrugës. Shpejt. Biro, se ku shufut atje? Pleçka gjiu? Se pash mirë. Pa ama Biro ku e kisha manin ti? Por që ti bëja? Më doli për para i drejt gjikimi. Po tani si t'je bëjmë? Po shkoj dhe një herë ande. Mirë.
një mik që eri Gjalipes, vret mendjen ti. Mos është Plashka Gjiu. Po si e Plashka Gjiu. Po të i do një nga ato centralit. Filloj prapë. Të ta kontrollosh shpinën e Gjalipes. Hyp po deshin që ti. E di si duket? Sa mirë që të ra ndërmend. Hajde. Merë dhe to. S'ke friset në bajon. Dritë! O, Dritë! Urdhëro! Hajde brenda nën taso. Jo, kurba nëna, se kam gjellën në zjarë, s'kam gepo. Kam ardhur të pyes për kursin. Gjerku vajtët. Ja këtu. Ja, do të shkruash këtë pjesën që këtu gjerku. Në rregull? Mirë. Po ku e latë mblidhemi? Do të mblidhemi pas nesër në Thomaida e Demos. Mirë, kurban. Natën e mirë. Natën e mirë nën taso. Po ku je, moj, nën taso, moj, si të kam, a je mirë. Hajde rim pak bashkë brenda, hajde. Kam punë të bëftë nëna. Nuk të rim brenda, jo. Kamerat për detyrat, se nuk ishte sot në kurs. Po që mundon vetën nën taso, kurset e analfabetizmit janë për më të rinjë, moj. Po shkyr që erdi kjo ditë, more birë të mësojme edhe neve një qik vetë. Që t'i shkruaj një letër djalit në e kuru. Hajde brenda, hajde. Ika unë ika njerë tjetër, natën e mirë. Natën e mirë nën taso. Të falja ju për nga shtëpia. Nero! O Nero! Babaj! Ku janë djemët? Lartë po mësojnë. Po mësojnë? Kotë ju bje dhe ti më qafë, nuk janë dashtë të këqinë. Mirë, mirë. Nero! Shpejt! Fëmijë të prapë. Ç'djallë doni ta bënë? Jo. Pasi, je angjël ti. Ata që bën në shkollë? Apo këto se nuk e marrë vesh? Po dje pse ike nga klasa dhe u shduke gjithë ditën? Pale po i kështë thënë mësusit dhe ratifikt. Të vizituan në doktori. Në cili doktor të vizituan? Po ti? Po ti çfarë bën këtu? Përse i pret kaq vonë? Hajde, shpi. Nero, si thua, duke t'i gu mesafi i Gjalipit? E lam dhe piron vetëm. Sikur të spresim nga dritarja. Po është e lartë të rishi. Hidhem jore! Po me qatë në qitemi pastaj. Gjeta!
I madhi Nero. Ku do me do të unë më? Ti I madh, të zbresun? Mirë. Prit. Ki mendjen, nga dal. Është plagë e së kaluarës. Po. Hapiro, lexoje. Analfabetizmi është plagë e së kaluarës. Çfarë kuptojmë me fjalën analfabet? Thuaj ti. Me fjalën analfabet kuptojmë një njeri që s'di shkrim dhe këndim. Shumë mirë, ulë. Prandaj partia ka hapur kurse e shkolla që asnjë të mos mbetet analfabet. Piro, përcaktoi pjesët kryesore të fjalisë. Ha, Piro, kush është kryefjala? Analfabetizmi, a mund t'jetë kryefjalë? Si thua? Po, kryefjalë. Nënvizoje. Ashtë. Tani gje e kallëzusin. Është plak. Kallëzusimo. Shokur nuk ndihmohet kështu. Ti, Piro, nuk e mësuar. Hajtë, ullu në vënd. Tjetër herë përgatitu më mirë. Si Luani. Luan, për sot mbaruam. Drejt në mirë. Shoku mësues. Drejt në mirë. Luan, Piro, Skënder. Hajde një. Drejt në mirë. Kohët e fundit unë nuk jam I kënaqur me ju. Çfarë keni, e? Unë e ndjej sa po marr regjistrin që ju nuk jeni të përgatitur.
Njëri flenë mësim. Tjetri vjeni pa pregatitur. Kështu nuk mund të vazhdoni. Mirë, shkoni. Drek në mirë, drek në mirë, drek në mirë. Drek në mirë. Kallëzuesi është pjesë kryesore e fjalisë, që tregon punë. Ajo gjendet me pyetjet, që bën, që bëri, që të bëj. Për shembull, mjaft tani se do flem. Natë në mirë. Natë në mirë. Nero, po si kur ti thot prap, mësoj si babaj, kush e di se shpulla do hajnë pastaj. Jo, më. Po atë ditë mban mend? Dhe tani që e kujtoj, sy Ziza më lëshojnë. Ishte i nevrikosur shumë a i pa. Ku në ka raun dhe njerë babajne. Ne kot po mënimi për çka gjiun. Ja themi mi babajt si kemi hallin, dhe i patjetër do pajtojt me ne pastaj. Po besim që kemi lidhur harove. Ti akoma s'beson, po pos që Xhalipja si plashka gjiu, unë e pres kokën. Ti nuk ishe dije, vetëm ta shifje sa u afroan ato dy. Pile Xhalipja e ndezi dhe sigaren plashka gjiut, sikur nuk ishe shkrepse ai. Po t'ishe Xhalipja shoh se thua ti, nuk do punonte në centrala jo. Mirë, flitani. Natë mirë. Nero, si do t'ja bëjmë nesër në mbledhjen e kompanisë? Çfarë do themi? Mirë. Do një klak! Ne kemi vjur disa e ato s'ka zonë. Po na ulim për qindje se shumë mirë ja për me, e meritoni. Trek në mirë. Luan, hajtë shkojmë bashkë në shtëpi. Po ti, drejqin ke qira në gjithë që në mrapa. Apo ishim pak ato që athe mbledhje? Po më për të në tuara kisha, si në ka të mësuesi. Shokun ta duam, për dhe ta kritikojmë. Ikma se s'kemi më shok në ty ma qok. Tali do me na marrë dhe me të mira. E pra e. Drejk në mirë quna. Mos aroni sot në shpine pionerit, ha? U ti që bërë, japive uj. Ama dhe kjo mira. U bë kjo të na thot nese i nxirin të lashe kompanisë pionierit, se duhet ndrojmë rrugë. Si kur ta dinin të vërtetën, s'do flisnin kështu për ne ata, jo. Ta haj dreqi, ta haj, po bëhemi dhe gënjeshtar. Po që sa ata do dalin spiun, ta shofësh ti se shdo thëmë për ne. Që shte vërteta unë duhet të qëndronja më pranë fëmijëve mësues. Por t'je di fabrikën sa po e muarm dhe kemi patur shumë punë. Mos kanë zënë do një shoqëri të keqe. Jo. Ata me Piro rrinë vazhdimisht, edhe në pushimet. Edhe grua e ka vërej sa e vjen i thret shpesh dhe pastaj se kush duken me orë të tëra. Ka një të fshetat. Megjithatë unë mendoj që nuk merren në përpësira. Ata janë djemë të mirë. Edhe për të mësuar nuk mësojnë keq. Po ama nuk janë ashtu të përqendruar si që ishin në fillim. Gjalipe! O, qunat e Gjalipes, hajde. Gjalipe, skuadra qytetit tonë, sot luan me ju me kuq. Qalamet skuadrë që është. Hajde ti Gjalipe me ne. Kush, uno? Ama Gjalipe, hajde mos na e prish qefin. Hajde se të knaqesh. Loj do bëhet, edhe ti do bëhesh tifos. Unë? Faleminderit, po unë jam plak dhe. Ama, hajde me ne. E po jo, dhe se nuk e ndje vetën fort mirë sot. Qapri, shikoni vetja. Mirë atëra, por ju me Gjalipen, mos kam dhe i nevoj. A, jo, vor gjari, se po të kem nevoj për në gjohën i flas kësaj në ndoksis. Qap lueti me shokta, ik shiko atje. Mirë si duhet. Miru pafshim. Haj, miru pafshim. Vrap qura se mos e filloj ndeshja.
Ç'do bën Xhalibe për 2 orë më? Mirë thua ti. Po si ka thënë Xhaxhiguri se ujku mjekun do. Ky është gol. Dola e qik më ti do kësi se u mërzita dhe brenda. Kur do të trotet pish një kafe? Faleminderit, sa po e piva. E po mirat. Mirë qesh. Si ka dalit në feshtimja, të gjanë. Dhe atë tjetër më të drasit, të prite një qikë. E shikoni, ata s'po takoj fare. Prit një. E sa furojmi se mos a iki. Ku shkon më ti? Prisni Arshak, Ku shkon kjo makina më shoku, shofer? Prisni Arshak, prisni. Mos e vjen shofer. Pritni. O shofer. Më merr dhe mua masë kam javë. Ama në merë dhe mua, si kam javë. Të ropsh, faleminderit. Në merë dhe mua më shoku, shofer. Hajde, ullë unë shok, mos rinin kam. Hajde, vasha, vasha në vrave, vasha. Po ti? Ama se në e rrugacë dhe jenë. Nuk është nga ta djeme, jo, e njohën. Eja këtu, eja. Po ti përse ke ikur? Ja desha të bëja një gjiro. Po nuk e di ti që ka makinë, nuk kthehet sonte në qytet? Jo. Shofer! O shofer, ku e ta mbaj? Ajt. Luan. Do më thuash të vërtetën, a? Vërtet për bërë gjiro hipen makinë? Sekretargjin të më dhejnë pas ki qenë. Jo Xhaxhiguri, pse? Ju jeni djemë të mirë, po duhet keni kujdes edhe mësime. Tani shko në shtëpi. Ditë në mirë. Miru pafshim. Po ti që bëre? Pse u vënove? Ku të vijare? Unë i pa në makinë se nuk desha t'i ndasha plaçka gjihut. Po që do që më zbriti Xhaxhiguri. Xhaxhiguri? Është deshta në makinaj? Kush i di punët e ti? Quna, e pa që Xhalibja qau për mes turmës dhe ju afrua plaçka gjihut? Me të vërtet? Më uqoroheshin sytë në gjovë se ju gënjej. Po se ku ti ke dhe në një gjaj plaçka gjihu. O si thoni? Quna, ma duke se Xhaxhiguri i kështë marrë vesh punën tonë. Jo, more. Pse shtë tha? Po ja, ma tha që t'kemi kujdes mësimet, por unë e kuptova. Po ti kishe treguar? E që dërgoja, se mos dim gjëtë sigurt ne. E di shbëjmë? Mos i ndajemi as 1 minutë plakut, dhe po e pamë me plaçka gjihu, ti themi papajt e Xhaxhigurit. E ti si themu, hypim në qati dhe shohim se që brati brënda e mirë? Mirë. Po nga ty hypim se? Nga ku me në tasës? Unë me të vërtet. Mirë, presim sa teret atëhere. Qënë të? Ja plashkat e shpisë të pionerit. Shkojmë i shojmë? Shkojmë? Mirë i shkoni. Unë po shkoj të ruaj ke rrugiz e Xhalibes. Mos u vononi, ja? Jo, jo. Mandolinë e merë drita. Ti ke kitarë. Vajza, shikni të mandolinë e bukur. Të ta mbash zamërnikën, Forta më. Futa do. Daullën me mua. Daullën e ke ti. Gjimi kitarë. Po gjimi kujdes pra se ku të telët. Ta janë topa, jo si ata tanët prej lecke, do shqepemi se luajturi.
Vetëm për të lozur e kanë mendin ata, se s'kan punuar ndonjëherë, prandaj. Çoqja u dhej se ku të fusin këta? Këtu ke dhoma e parë majtas. Po unë. Edhe ti atje. More shejtan, kush je ti? Po që janë këta, mo jaman, që janë këta. Mo i dhoksi, mos pijgjë kush doli këti? S'pash gjede. E po s'kemi parë të tilë fëmi që s'na lanë kokër në pem. Oj, këta. E ma i du të kumblash. Unë i du të kumblashe. Kur të qajnë që nuk i va për kumbla. Po si ore, unë të bash vetë që i pe në kumbull, ti thua që i va për kumbla. Ikore, unë në kumbull i va për të kamës që një nga pluma tanë. Në bërë në taksës, si thu kami për kumbla. Po si për pullumbat, unë ju t'i gjova vetë kur po flisni t'ju për kumbla. Ha që po flisni më? Se që po flisni të di unë, më mirë thua ti vetë. E di si shpuna? Po mos e tregoj njëri u ta ma, ha? Jo. Nuk ta tregoj, jo. Ashtu, ha? Jo se që keni një të fshet dhe kujtoni se unë s'kuptoj gjë. Po si. Atë ke që mdlaj, ma tregoj dhe mua, për kokën tënde që nuk i them njeriu. Pse më që bura unë kalema që të regoje? Po t'isha unë ashtë keq, ato që t'i gjova sonde doja të regoj të gjithve, po nuk o a të regoj se ju kam shok, ama të fshetën tuaj do e marrë vesh. Ti vetëm për të pishur punje. Mirë, pa të pa njeri. Vetëm gimi. Këme siguria ka treguar gjitha. Për kokës të babaj që nuk kam treguar gjë. Me gjithë se mu lutë. Tani do e të rojmë dhe nga gimi. Mamaja tuaj. Me siguri shkon dhe Gjalipja. Kush është? Hape, jam unë Gjandar Hasani. Ti që? To Gërnesin dha këtë lejde për ty. Pret përgjigje? Jo. E po mirë, shko. Rrethanët të krijuan të tilla që më duhet të largohem patjetër me kolonën e fundit. Prandaj po të lë detyrë. Se ka keq zotën e si, vrik mos harë një pjunë kokës. Hyrje e derës sekret. Ti mos u bëj me akas pak të Gërnesi. Detyrën nga kur do ta kryej unë, më së miri. Jo, ka dalë. Dëgjova të llafosësh me dhoksim, po s'është kthyer akoma. Po unë kam bërë një çik byrek. Jepja zotrote kur të kthehet. Mirë, mos u bëj me rakja ja punë. Të lumshin duart. Do t'i bëhet qefi. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E shikon, Gjersa nuk hapi portën, do t'i ketë dhënë një gjaj Plashkaxhiu.
Kush e di se ç'bën aty brenda ai? Çfarë ke? Se kush bëna për gjon? U thashë do ta merr vesh të fshetën tuaj. E pastaj çdo ngana. Unë mora vesh të gjitha. Dëgjove, mos e thua njeriu, se po llave e ditësh të punoj, more vesh? Mama, pranoni dhe mua shoqërinë tuaj. Për kokë të nënës që nuk i them njeriu. Unë e kisha kuptuar më parë të fshetën tuaj, për as njeriu nuk i thash. Si thoni e pranojmë? Ë? Gjimi është i mirë. Si thua ti Piro? Po. Mirë mund them të pranojmë. Mirë pranojmë. Hajde. Kush është në? Më se era, po. Qa era, me? E t'i gjohë grismat e gjamit, e? Skander, në më Piro. Ha, Piro, ka ndodhur? Zbrisni shpejt, se Kimi ka parë 2 hije që u futën në shpinë e pioneri. Shpejt, se s'kemi ko. Hije? Aha. Do t'jena do kalamajt e malës tita. Mos tuan të marin do një lodër. Ikan, mos u banoni, ja? Ja edhem edhe ne. Ata qunat janë. Ha, si do t'ja bëjmë? Dëgjo, unë me Piron do ruajmë në borë. Ti Kimi merr qenin dhe ruaj andi nga rrugica tënde. Po kujdese mos të le, ha? Luan, të ruaj nga rrugica Xhelipes. Dhe sa dëgjosh sinjalin, e jam me vrap këtu. Mirë.
Çfarë kemi kimi? Tu jem qërë në burë. Hajde më bëti. Bobo, si kam shpëtuar. Bobo, si kam shpëtuar. Bobo. Kush është aty? Ç'është, more, ç'është? Më pritën fëmijë dëgjova. O Vaso, pa dilë shiko një herë jashtë si që ka ndodhur. Shko shpejt në shtëpi tani. Natë mirë. Natë mirë. Ja u gjepi. Gjepi për të kërë për përbëdhe që. I të gjithë pasionë. I shkujtë zonin. Kishtë gjithë të të në Që bëhet aty mërbir? Po i marrin Florit avokatit. Atia? Po. Sa mirë. Vetëm kjo ishte shokoguri. Mirë. Hape pali. Pas ka menduar keq avokati shokoguri. Edhe i si gjithë shokët e ti, me ndonte për të nesëmen. Po i bën e sapet pangjin. Ikim se mos na bjerë zilja. Mirë ikim. Po që nga do vini? Ja, dhe mësa të qojmë pak. Shako. Kjo nuk që nga puna i dutur si kujtuar me mbram. Tina e përshet gjithë punë mbram. Dhe të ti kishim njohur se kush ishin ata. Ja, mbrojtjen e popullës kishin për t'i quar. Ti mirë që shbëtove kokën brëm. A i themi Xhaxhigurit për atë që ndodhi mbrëm. Mire kjeti, i themi. Xhaxhiguri! O Xhaxhiguri! Eskënder, si e ke punën? Hajde një qik, një fjalë. Shokushtar, leri edhe fëmijë ty brenda, leri. Faleminderit për të gjitha këto që më tha. Dhe tani shkoni në shkollë se mas bëjmë. Mirupafshim. Mirupafshim. Po për Xhalipën dhe plaçkat gjumë, se nuk i the. Mos ke merak, se dhe për ata do t'i themi. Po sa të sigurojmë njërë mirë. Hajde. Mirëmëngjes. Po sikur ato i që pa mbrëm, të ke qenë plaçka Xhiku dhe Xhalipja. Ne ngelëm duke ruajtur tek dera. Se ç'bën ai atje brenda, s'po marrin vesh hiç. Të gjejmë një marifet që të futemi brenda. E kam thënë, hym nga kumën qati.
Çovanove. Po, unë mendoha se të pakën do prisin derisa tërsoheshe, zotines. Hajde që kam frikë mos ta kanë parë mbrëm ata kalamajt atje të shtëpia e pionerit. A thuat në ke njohur? Për të njohur jo, s'ma ha mendja. Ndryshe do ta kishim patur pisk. Mos kujton se tash jemi jashtë rrezikut. E shtë të them unë i varë fej ty. Ta marrë, djalli ta marrë. E pse s'me le të qetër, zotinesti? Po më bërit futem roje në central. Mirë i shërati isha atje, për tjerë zyre. Dashke qetësi, zotrote. Mos do edhe do impilum t'lullet ballit. Pra ndaj nuk u bere i gjallë që atë natë kur dërgova skicën dhe letrën me atë gjandarin. Kujtove ti sa unë i lava duart nga kjo botë, E janë vete budalla. Qëllimi ynë është të luftojmë komunistët. S'ka rëndësi në shërbim të kujtjemi. Po pse shpandeni, zotinesi, se tani u pendohë dhe i dua këta komunistët, ma di ky gjanë mua. Po, kur më pej për herë të parë, para 3 muajsh, nuk do jetë më takonje. Bere bish dhe ike. Jo, unë s'ju kam njohur. Leri këto lipe pani. Po të shti. Agenti ynë ke qenë dhe i tilë do të mbetesh. Unë e dinja që të vijë në këtë lagje pranë shtëpisë të avokatit. Deshe ti merr një për vete Florint, Florint? Po pse ti jo, Ne për ato Florint e shlam kokën, mbra. Ti lem lafet. E rëndësishme për ne është sonte. Centrali. Tani jam fare i sigurt, ky arrestoi Dajen. Asgjë, macja. E di që na ka hyrë lepri në bark?
që bët, ata i në ndej nga një port mrapa. Po ne, lemërua më bajnë më. Po s'ka pas një rritëm i këtu. Po, ata tani do vem bombën. Gjaxhi, o Gjaxhi. Ha, mirë. Ku shkoni kështu pe i bombë? Spionët do të hedhin në centralin. Lajmëroj shpejt punëtorët. Mirë. Hajde. Gjalipe, ha? I qështu zot. Zoti Filip Pane. Në emër të popullit je i arrestuar. E spara. Merrini. E spara.